I hapi punimet e mbledhjes plenore të Kuvendit të Republikës së Kosovës sipas rendit të ditës të përgatitur nga kryesia e Kuvendit në marrëveshje me grupet parlamentare. Faleminderit, Glauk dhe Visar, mbesoj që e krytë protestën e juaj, unë kisha thënë që t'i zënë vanet e juaja. Pauzë. Kryetarët e grupeve parlamentare dhe antarët e kryesisë në takim të shkurtër.